Europa është vënë garë me kohën për të gjetur një rrugdalje nga kriza energjetike, në praktikë atij që paralajmërohet të jetë dimri më i vështirë në dekada. Ndërsa presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi se do të ndërpresë të gjitha furnizimet, duke ngrirë kontinentin e vjetër. Gjermania, shteti më me shumë varësi nga gazi rus, zotohet se do të gjejë një mënyrë për të ulur çmimet dhe për të luftuar krizën. Gjëja më e rëndësishme është të ndalim menjëherë manipulimin e çmimeve nga Putini. Ne nuk mund të dorëzohemi përballë çmimeve të larta dhe prandaj duhet të ndryshojmë modelin e tregut të energjisë në mënyrë që kostot e favorshme t'u kalojnë konsumatorëve. Ministri i Ekonomisë Robert Habeck shtoi se qeveria do të krijonte një çadër masash mbrojtëse për kompanitë gjermane dhe programe lehtësuese për bizneset e vogla. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen prezentoi të mërkurën propozimet e shumë pritura për të luftuar krizën energjetike dhe për të reduktuar çmimet në rritje që po vendosin nën stres të madh financiar familjet dhe kompanitë europiane. Synojmë uljet e çmimeve të gazit dhe do të propozojmë një tavan në çmimin e gazit rus. Propozojmë gjithashtu një objektiv të detyrueshëm për të reduktuar elektricitetin në orët e pikut dhe do të punojmë ngushtë me shtetet anëtare për të arritur. Është koha që konsumatorët të përfitojnë nga burimet low cost të energjisë dhe ne do të propozojmë rikanalizimin e të ardhurave nga këto burime. Ministrat e Energjisë së Bashkimit Evropian takohen të premten për të dakordsuar mbi një plan të gjerë të bllokut që do të adresojë çmimet në rritje të energjisë.